Lëshoj mikrofonin. Unë e deklarohem i pafajshëm dhe sa i përket aktakuzës, vetëm dua të shtoj se po të vërtetohen pretendimet e prokurores, unë vetë për veten time kërkoj burgim përjetshëm. Dua të shtoj se nëse vërtetohen pretendimet e prokurorisë, unë vetë për veten time do të kërkoj dënim me burgim të përjetshëm. Ju falenderoj. Your name? Po, lidhur me veprat penale që ju vijnë në barë, deklaroheni Ne. Thjesht, nuk doni më deklaru. Në rregull, ja një ligji këtë të drejtë, nuk dua të deklarohem. Në Popolla? Po, kushtë? Deklarohem i pafajshëm. Deklaroheni i pafajshëm.